Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjatë natës së të hënës kanë vendosur ndërprerjen e të gjitha lidhjeve me Rusinë, këtu përfshihen ushtrimet, takimet bilaterale, vizitat në porte apo edhe planifikimet e konferencave. Kjo ndërprerje u vendos pas situatës së tensionuar dhe zhvillimeve në Ukrainë. Ka qenë presidenti amerikan Barack Obama, i cili ka zhvilluar një takim me kabinetin e tij në shtëpinë e bardhë gjatë natës së të hënës. Gjatë këtij takimi Obama u shpreh se Rusia nuk mund të dërgojë trupat ushtarake në territorin e Ukrainës, duke cënuar principet e njohura në të gjithë botën. Ai shtoi gjithashtu se Moska ka cënuar normat ndërkombëtare dhe sovranitetin territorial të ish-Republikës Sovjetike. Pas vendimit të ndërmarr nga presidenti amerikan Obama dhe kabineti i tij, presidenti rus Vladimir Putin para ditën e të martës ka urdhëruar tërheqjen e trupave ushtarake, dhe lajmi bëhet i ditur nga zëdhënësi i tij, Dmitri Peskov. Këta trupa do të tërheqen në bazën e tyre ushtarake brenda datës 7 mars. Këtë lajm mediat ndërkombëtare e cilësojnë si një sinjal vendimtar që largon mundësinë e një konflikti me Kievin. Deri dje këta trupa ishin mobilizuar në manovra ushtarake në vend dhe në kufi me Ukrainën. Në manovrat ushtarake të ushtrisë ruse të nisura më 26 shkurt, ishin përfshirë 150.000 persona, 90 avion, 120 helikopter, 880 tanke, 1200 automjete ushtarake të llojeve të ndryshme dhe gjithashtu 80 anije të flotës së veriut dhe të detit baltik. Ndërkohë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të ndërmarrin sanksione kundër Rusisë, Moska do të jetë detyruar të lërë dollarin për valuta të tjera, duke krijuar sistemin e vet të përllogaritjeve të detyrimeve. Kjo gjë bëhet e ditur nga Sergei Glazjev, i cituar nga RIA Novosti. Glazjev u shpreh se tentativa e vendosjes së sanksioneve ndaj Rusisë do të transformohet në një rënje të të gjithë sistemit financiar botror,